Qytetarët shprehen të ndarë në mendimin nëse sulmet verbale ndaj SPAK do të përktheheshin në iniciativë konkrete në kuvend për të goditur institucionet e drejtësisë së re. Në sondazhin e radhës të publikuar në RePolitics, 49.1% e qytetarëve të anketuar janë përgjigjur po pyetjes nëse PS dhe rithemelimi do të bashkëpunojnë në kuvend për të kufizuar fushin goditëse të SPAK, ndërsa 50.9% janë përgjigjur jo. Nëse zgjedhjet do të mbarshin sot, PS rezulton sërish fituese sipas sondazhit, 34.8% e qytetarëve do ta votonin për një mandat të katërt, 20.3% PD-në e rithemelimit, 3.3% PD-në e bashës, që shënon një rritje të lehtë. Krahasuar me një muaj më parë, Force 4 vijon të mbetet PL e Ilir Metës, pavarësisht riaktivizimit të këtij të fundit. Kjo vot në kuti do të përkthehej me 52.1% e qytetarëve që nëse do të votonin, Partinë Socialiste për mandatin e katërt. Edi Rama vijon të jetë lideri më i pëlqyer me 42% të anketuarve, që kur pyeten se për cilin prej politikanëve keni opinion më pozitiv, përgjigjen për kryeministrin. Pasti renditet Berisha, Basha e Meta, që sërish mbyll listën. Vlerësime për punën e qeverisë ka shënuar një rënje të lehtë krahasuar me një muaj më parë. Të pyetur se çfarë vlerësimi i keni mbi punën e qeverisë, 24.8% përgjigjen pozitiv, 14.3% anoj pozitiv, 30.3% anoj negativ dhe 30.8% negativ. Mendimi negativ është në përqindje më i lartë për opozitën, 28%. Në sondazhin e muaj që zhvillohet në bashkëpunim me Eduard Zaloshnjën, qytetarët janë pyetur edhe për votën e detyruar të propozuar nga rithemelimi, duke u shprehur në masën 64.7% kundër këtij propozimi.